Ishte viti 1931. Në Tiranë nënat kishin një godin të dedikuar për të sjellë në jetë foshnjat e tyre. Por vitet e tjetërsuan duke e shndëruar nga shtëpi lindje në shtëpi torturash. Pas vizitës tonë në Bunkar 1 dhe Bunkar 2, një tjetër muze që na prezanton me të kaluarën e periudhës komuniste, është dhe Muzeu i Gjethëve. Kjo ndërtesë, e cila u hap në vitin 2017, njihet ndryshe me emrin Shtëpia e Gjethëve, por për më shumë, për të zbuluar ne do të futemi brenda. Shtëpisë me gjethe, në kohën kur ishte ku ndërtua klinika, dhe klinika u ndërtuar në vitin 1931. Në këtë klinik, mbretëresha Geraldine do të sillte në jetë djalin Leka Zogun. Në 5 prill 1939, dy ditë pasi Italia do të pushtonte Shqipërinë. Ndërsa doktor Jani Basho do të vazhdonte të përgatiste, mjekët dhe mamit e para që i shërbyen gjithë vendit. Ai ndërroi jetë 6 muaj pasi doli në pension në vitin 1957 me damkën antisovjetik si njëri që nuk përfillte dhe nuk përdorte metodat sovjetike të mjekimit. Në krahun tjetër, shfaqet një video e cila tregon pikërisht historinë e Shqipërisë nga viti 1912
Deri në vitin 1924, përkohim pak edhe vitet në të cilat është krijuar klinika, apo undërtuar shtëpia me gjethe. Dhe përfundon, pikërisht në vitin 1944, me përfundimin e luftës së dytë botërore dhe me ardhjen e regjimit komunist në Shqipëri. Kjo dhomë quhet dhoma e hetuesisë. Në vitet e para pas shlirimit, kjo godinë ka shërbyer edhe si një vend hetuesie. Dhe kur flasim për hetuesi, kur flasim për arrestime, gjithmonë kemi parasysh dhunën. Për këtë arsye kemi të vendosur këtu dokumenta të cilat tregojnë për llojet e ndryshme të torturave të cilat janë ushtruar mbi personat e arrestuar. Kemi edhe shumë edhe dëshmi të cilat vijnë nga vetë oficerët e sigurimit, ku ata tregojnë se çfarë lloj torturash ishin bërë ndaj një personi të caktuar që ishte arrestuar. Në këtë foto është Enver Hoxha me Miladin Popovicin. Kjo foto është vendosur me qëllimin për të treguar influencën që pati Partia Komuniste Jugoslave në krijimin e Partisë Komuniste Shqiptare, jo vetëm të kaq, por edhe të organeve të para të cilat u krijuan me njëherë pas vendosjes së regjimit komunist. Koçi Zodze, i cili ishte krahu i djatht i Enver Hoxhës gjatë luftës dhe në vitet e para pas luftës, ai ishte ministër i brendshëm, ndërkohë ishte dhe drejtues i sigurimit të shtetit, por në vitin 1948 ai u shpall me ndarjen nga Jugosllavia, ai u shpall si agent i Jugosllavëve dhe u ekzekutua. Tu kemi vendosur në këtë dhomë shumë nga drejtuesit e parë të sigurimit të shtetit, të cilët për një periudhë kohe ishin në kulmin e karrierës së tyre, dhe themi shkëlqimi dhe rënja e tyre më pasën, sepse në një kohë ishin në kulmin e tyre, më pas të tërë u dënuan apo u ekzekutuan. Pas shkëputjes nga Jugosllavia në vitin 1948, Shqipëria ishte në raporte të mira me Bashkimin Sovjetik. Në fakt kemi një foto ku tregohet statuja e Stalinit, e cila ndodhej në sheshin Skënderbej dhe ka qëndruar aty deri në vitin 1968. Më pas u spostua dhe u vendos në bulevardin kryesor që ishte përballë Galerisë së Arteve, ku në njërin krah ishte statuja e Leninit dhe në krahun tjetër ajo e Stalinit. Një tjetër foto tregon uljen në gjunjë të qeverisë shqiptare në 1953 me rastin e vdekjes së Stalinit, pra pikërisht për treguar këtë influencën e madhe të Bashkimit Sovjetik në Shqipëri, por edhe tek vetë sigurimi i shtetit. Ishin rreth 35 këshilltar sovjetik, të cilët erdhën dhe vazhduan në të themi punën që ishte nisur me Jugosllavët dhe në fakt në këtë periudhë sigurimi i shtetit strukturohet dhe bëhet një strukturë më e përpunuar nga ajo që ishte deri në vitin 1948. Këtu kemi një ndarje të strukturës së sigurimit të shtetit me deg të ndryshme, të cilat trajtojnë në mëndon tematika të ndryshme, si për shembull mbrojtja e ekonomisë socialiste, apo zbulimi politik, lufta ndaj organizatave kundër revolucionare. Kjo ishte një strukturë e vitit 1949. Struktura në përmjet viteve ka ndryshuar, edhe shumë nga degët e ndryshme her janë ndar apo her janë bashkuar. Këtu ka punuar dega e 5, që ishte kundra të huajve të Shqipërisë, por njëkohësisht edhe dega e 8, zbulimi dhe vërtetimi biografik. Nëpërmjet skemave tregohet se si ka qenë darja apo strukturimi i sigurimit të shtetit, ai simboli i çimkës
janë të gjitha qytetet shqiptare për të treguar se këtu përpunohej informacioni që vinte jo vetëm nga Tirana, por edhe nga rrethet e Shqipërisë. Rëndësishme është se për çfarë përdoret ky informacion që merret. Dhe në atë kohë informacioni është përdorur për qëllime politike, për të shuar çdo opozit, për të eliminuar çdo mendim kritik. Muzeu është ndarë në 9 sektor, të cilët përbëhen nga një numër i ndryshëm dhomash, se cila dhomë ka një tematik të caktuar dhe koridoret shërbejnë si lidhëse ndërmjet njërës tematik të tjetrës. Kjo është interesante, është një arkiv i muzeut, ku ka pajisje të originale, janë të gjitha originale, një pjesë të cilave është gjetur këtu dhe një pjesë tjetër është marrë nga arkiva e Ministrisë e Punëve të Brëndshme. Kjo dhomë është një mini kinema. Kemi të ekspozuara posterat original të filmave të dikushëm të prodhuar nga Kinostudia Shqipëria e Re, të cilët trajtojnë temën e sigurimit të shtetit. Dhe oficeri i sigurimit të shtetit aty është personazhi kryesor. Në të gjithë të filma tregohet se si armiqtë të brendshëm apo të jashtëm kërkojnë të dëmtojnë Shqipërinë, popullin, ekonominë socialiste. Dhe se si oficerët e sigurimit të ndihmuar nga populli dhe ndonjëherë edhe nga fëmijët, siç mund ta shikojmë tek filmi pas gjurmëve, ndihmojnë oficerët e sigurimit për të gjetur armiqtë e brendshëm apo të jashtëm. Atëherë këtu ndodhemi në një ambient tjetër të muzeut. Mund të na thoni pak se çfarë ndodhet te ekspozuara apo çfarë gjurmësh janë që na prezantojnë me të kaluarën e erës të sistemit? Po, këtu kemi pajisje të cilat janë përdorur nga sigurimi i shtetit për përgjimet. Në fakt janë pajisje të cilat janë importuar dhe për këtë qëllim janë ekspozuar dhe disa nga marrëveshjet të cilat janë bërë me Bashkimin Sovjetik për shembull, kur ishin në marrëdhënie të mira me Bashkimin Sovjetik deri në 61-shin. Më pas kemi marrëveshje të tjera të cilat janë kryer me Kinën për blerjen e këtyre pajisjeve. Mund të na thoni sa është numri i objekteve sot të ekspozuara në shtëpinë e Gjetheve? Ne si numër objektesh kemi rreth 2000 objekte. Rreth 68% i kemi pajisje, përgjimi, 2% janë intervista të kryera dhe rreth 30% janë dokumenta, dokumenta të cilat janë marrë nga arkivi i Ministrisë së Punëve të Brendshme apo nga arkivi i Shtetit Shqiptar. Këto për shembull janë mikrofona të cilat vendoseshin në mur. Kanë edhe amplifikatorin të cilin e kanë të trupëzuar në të, ndërsa këto të tjerët janë për shembull pa amplifikator. Dhe amplifikatori vendosej më tutje. Ky është një mekanizëm i cili vendosej, për shembull mund të vendosej poshtë tavolinës dhe lidhej me regjistruesin, me magnetofonin. Dhe personi, kur donte të bënte incizimin, shtypte këtë pajisje, edhe vinte në punë, fillonte regjistrimi. Domethënë ndërkohë personi tjetër nuk e dinte që po regjistrohej. Këto objekte që shohim këtu, çfarë funksioni kryenin në atë periudhë? Janë centrale të cilat shërbenin për marrjen e informacionit. Këto lidheshin me 10 deri në 40 magnetofon, dhe merrej sinjali nga çimkat ose nga mikrofonat të cilët ishin vendosur nëpër mure, nëpër zyrat e nëpër zyra apo nëpër ambasada apo restorante, hotele e tjerë. Ky mini kompjuter Bleta, shikoni dhe emrin, natyrisht mund të ketë pjesë të cilat janë importuar, por të tjera të cilat janë bërë montimet apo janë kopjuar pjesë të ndryshme nga inxhinierët tanë dhe më pas kanë krijuar këtë kompjuter në vitet 80. Tu kemi çimkën e lëvizshme. Pam pra ato mikrofonët të cilët vendoseshin nëpër mure dhe ndërkohë kemi këtu mikrofon të cilët janë të lëvizshëm. Këto kishin përparsin që vendoseshin në rroba apo në sende të lëvizshme dhe janë shumë më të vogla. Gjithashtu në një video tregohet pak a shumë çfarë është çimka dhe tregohet për
kryesisht dhe për brezin e ri që të kuptojnë se çfarë është, si bëj përgjimi. Disa mjete pune të cilat përdoreshin nga sigurimi shtetit, pra për të vendosur këto mikrofona në për mure, të ambasadave, si që thamë, të zyrave, pajisje për gjuese. Për shumbull, kjo pajisje këtu përdorej për të vendosur mikrofonat nën parket. Në muze kemi gjetur një album, i cili ishte një album instruktues për oficerët e sigurimit dhe për të treguar atyre, për të dhënë ide se ku mund të fshihnin çimkë në mënyrë që të ishte sa më e padukshme. Pra, dhe shohim që në veshjet e përditshme, po, kapucët, veshjet, por edhe këto objekte zbukurimi të cilat ndodheshin në shtëpitë pothuajse të gjithëve, sepse ishin të vetmet objekte të cilat mund të bliheshin në treg, ndërkohë kjo palto që është ekspozuar duket si një palto normale, në fakt nuk është e tillë, sepse brenda ka të fshehur, është paltoja e një agenti, që kishte të fshehur aparatin fotografik, ku kopsa shërbente si objektiv, dhe në xhep ndodhej mekanizmi me të cilin ai shkrepte foto. Kujdes, disa nga dhomat e muzeut në fakt janë të përgjuara tashmë që godina është kthyer në një muze. Kjo është bërë me qëllim që të krijohet vizitorëve e njëjta atmosferë, pak a shumë të futen në të njëjtën atmosferë që ka qenë në ato vite, ku njerëzit e dinin se ishin të përgjuar, që dikush i përgjonte, por nuk e dinin në të cilin moment dhe nga kush. Në dhomën 27, personat që janë atje, vizitorët që janë atje, mund të dëgjojnë dhomat e përgjuara. Pra, në këtë moment, nëse është dikush në dhomën 27, mund të dëgjoj atë që ne jemi duke thënë. Në të njëjtën kohë, ne, kur të shkojmë në dhomën 27, mund të dëgjojmë të tjerët. Tu kemi, dhe këtë i quajmë, si të thuash, mikrofonët e gjallë të dhomë, sepse përveç pajisjeve, sigurimi i shtetit përdorte dhe ata që i quajmë bashkëpunëtor. Kemi të ekspozuar për herë të parë, ne si muze, dosjet personale të një bashkëpunëtori, cili e ka pseudonimin Bufeja e Madhe. Tregojmë vetëm pseudonimin dhe jo emrin e vërtet, sepse e rëndësishme është të tregojmë historinë dhe të tregojmë si ishte ky fenomen, si ndodhte dhe si bëhej rekrutimi. Tregohet në fakt në përmjet kësaj dosje gjithë historiku i këti personi, ku është lista e personave për të cilët a i ka dhenë informacion, dhe ndër të tjera është Edison Gjergo. Në dhomën 25 ne e kemi të dedikuar Edison Gjergos. Edison Gjergo është një piktor i famshëm i asaj kohe. Tu kemi ndarjen në kategoritë e bashkëpunëtorëve të sigurimit shtetit, ata ndaheshin në agent, në rezident, informator dhe strehues, si dhe statistikat të numrit të tyre në ndër vite. Kjo dhomë, në fakt, u dedikohet të gjitha tyre personave të cilët vuajtën dënimin në për burgje, për arsye politike, në këtë anë, ndërsa në anën tjetër ndodhet gjithë lista e personave të cilët u ekzekutuan për motive politike. Janë rreth 18.000 persona të burgosur dhe rreth 6.000 ata që janë të ekzekutuar. Kjo dhomë bën pjesë në sektorin e armikut të jashtëm, përveç armikut të brendshëm, armiku i jashtëm, i cili ishte në vëmendjen e regjimit. Këtu kemi të prezantuar vendodhjen e godinës së shtëpisë me gjethe me numrin 7 dhe arsyeja pse u zgjodh kjo ndërtesë pikërisht për këto funksione ishte meqense ndodhej shumë pranë ndërtesës së postës. Në fillim përgjimet kryeshin brenda tek godina e postës, dhe më pas, kur sigurimi pati më shumë aparate, pajisje më të sofistikuara, e bënte më pas përgjimin në distancë, pra që bëj nga këtu. Nga dhomat që përfaqësonte dhe shtëpinë e periudhës komuniste, apo jo? Po, në fakt është një improvizim, një dhome pritjeje shqiptare të viteve 70,
Pak a shumë të gjitha shtëpit kishin pak a shumë këto orendis, do mos divanin apo bufen. Të gjithë kishin pothuajse të njëjtat orendis, sepse tregu ishte i tillë, ishte i kufizuar, mjaft i mbyllur, kështu që të, ishin të vetmet objekte të cilat mund të gjendeshin në treg. Edhe kjo dhomë është e përgjuar dhe kemi një mikrofon të asaj kohë, të cilët e kemi vendosur këtu. Në fakt, kjo është vendosur mbasi u bë muze, pra për të krijuar sërish atë idenë tek vizitorën dhe në dhomën 27 tashmë neve mund të na dëgjojnë nëse atë që po themi. Dhe ja ku kemi këtu për shembull një ndër po, ja ku është vendi i vendosjes së çimkës. Siç pam më parë një dosje të një bashkëpunëtorit të sigurimit të shtetit, një prej personave për të cilët ai kishte dhënë informacion është Edison Gjergo dhe kjo dhomë i kushtohet pikërisht piktorit Edison Gjergo. Në vitin 1975 ai u arrestua dhe u dënua. Një prej veprave për të cilat ai është dënuar është kjo pikturë, e cila titullohet Epika e yjeve të mëngjesit. Parimisht të themi kjo pikturë nuk duhet të krijonte probleme për tematikën që trajton, sepse trajton tematikën e ka marrë nga lufta nacionale shqiptare, por së pari kishte shumë informacione mbi Edison Gjergon për ato që ai kishte thënë, për ato që ishte shprehur për mendimet e tij, ku ai thoshte për shembull që arti që ne bëjmë, arti realizmi socialist nuk është një art i vërtet. Ai ishte shprehur se i pëlqente Picasso, se i pëlqente Chagall. Kishte thënë se ne duhet të shohim se ç'bëjnë kolegët tan në perëndim. Dhe për të gjitha këto, por njëkohësisht duke marrë si shkak se partizanët, këtu vërtet ai ka shfaqur dhe ka pikturuar partizan gjatë luftës, por nga ana tjetër nuk ka qëndruar brenda rregullave të ngurta të realizmit socialist. Partizani këtu nuk është në pamjen e tij heroike me optimizmin që do fitoj luftën. Figura femërore e cila duket se nuk po e dëgjon fare bisedën me Rapsodin, pra, të gjitha këto arsye, pra, kjo vepër u dënua si një vepër deheroike dhe Edison Gjergo u dënua me 8 vite burg. Kur doli nga burgu, në fakt, ai ishte komplet i rënuar moralisht dhe vdiq në vitin 1989. Kjo është dhoma 27. Tashmë jemi ne ata që mund të dëgjojmë apo në fund të përgjojmë vizitorët e tjerë që ndodhen në dhoma të ndryshme. Po, ja, dhoma 7 për shembull që është e përgjuar, dhoma 11, dhoma 21, dhoma 10. Në këtë zyrë punohej 24 orë gjatë çdo ditë të javës. Punohej pra me turne, në mënyrë që, sepse ishte vendi ku bëheshin këto përgjimet dhe transkriptimet, dhe më thënë mereshin kasetat dhe më pas u jepeshin për t'i transkriptuar, për të përpunuar, po. Ndërsa ky është një central i cili shërbente për përgjimin e dhomave të hoteleve. Është Hotel Dajti dhe Hotel Arbëria. Këtu janë numrat e dhomave dhe ajo që është interesante është shënimi që personi që li punon të këtu i ka lënë kolegu të tvi, ku i thotë 213 dhe 214 të këdajti janë dhomë para dhomë. Kur të lidhet njëra, të lidhen të dyja. Që të mos haronte për të... Keni parasysh që edhe nga punojësit këtu, ata që kanë punuar në fshehtësi me njëri tjetrin. Laboratori është laboratori i dikurshëm i klinikës, i cili u ndërtua për të qenë një laborator i analizave mjekësore. Por në fakt, mbas vitit 1945, kur funksionet e kësaj ndërtese ndryshuan, ky vend, laboratori, pra, u përdor për si vend për hapjen e korrespondencës të pakove, të letrave, të personave të dyshuar. Kemi një autoklav e cila
shërbente në fakt për higjienizimin e objekteve mjekësore, mirë po përderisa prodhonte avull, u përdor kjo pajisje për të hapur letrat. Më pas arritën të kishin këto lloj pajisje, të cilat ishin më të sofistikuara, që erdhën nga Kina. Ato e kanë edhe shenjën e zarfit, e vendit ku hapet zarfi i letrave, dhe në këtë mënyrë pra letrat mund të hapeshin në një mënyrë më të fshehtë. Ndërkohë këtu kemi edhe një dhomën e errët, që shërbente për të zhvilluar filmat dhe për të printuar fotot, sepse natyrisht nuk shkonin nëpër studio fotografike të tjera, por që i bënin këtu në mënyrë që çdo gjë të mbetej sekret. Muzeu është vlerësuar me çmimin Muzeu i Këshillit të Evropës i vitit 2020. Është një çmim mjaft prestigjioz. Ishim në një garë me 60 muze të tjerë evropian dhe jemi mjaft të lumtur që arritëm ta fitonim.